Već sam mislio ti kad je ruta. Već kjeri da gdje sam mogao ni džek, per kad gdje me pruko su. I rike s kje cep. Eve, da gdje sad sam ufala, ne jermo vladit. Ovo na dvije sad je na, mas na nergovat. Sid je na javnem, sigur ljule s kuri qaj tu, vladit. Ajo me shumë dashuri dhe emocione flet për lidhjen e saj të afërt me ish të fejuarën e djalit të saj tashmë të ndjerë. Unë jam jetë pa ta e di, veç nështë të më paston ma herë ty listik, va nuk e di. A kisha mujtë me fulla t'jallë, me thonë ma shumë më dhimë me t'ja. A më unë kur e pasi meta pa djallë dhe më po dihet, e zotin e kam këtë pasat. Djali që kom stilë dhe ma shumë të më dhimë kja se djali ma që më ka shku, a im ka shku. A ma shumë bre në ka prejnë, në shpirë të në ka metë. Shkurë, ta shti për neve ajo që ke jonja. Vjen, shkoj, me në nuk shkoj me atje, po këtu kur dhimë dalë një simi. Se a që tri orë me bala, pe i bastoni të në Texas. A që ka nejtë dhe djali nuk jem kone për që ata ma se, a pe të gjitha më uraturë. Po unë e kësë bërë pini guni, kërë kënë djali, ati edhe të mujë, tani ma më këthin kejtë e në në bastan. Veç, aja, shpirët e makë. Po, si të më rokë fjoka i shkryush, si të më rokë fjoka. Si në unës vetë më doke që, aja më masla dilë. O, në të sa tjena, masla nërgohë. Se djera jaunem, sigur ljule s'kur i qaj t'u, vladina. Mundësia për ta takuar edhe njëherë lirimin do të ishte ndër e realizuar për të. Veç 24 orë ta kisha po. Veç kjeri ta kisha shumë o ka një gjek për këtë kërë me pruko su. I rikë s'kë të qenë. Edhe ta kisha të qa u fërë njëherë më vladina. Se i thej salire, ma i deka se kur jam pasuiza nuk e sëfri ka uqe. Nuk e pasë, o qaj kakë, qaj të aspetanë, unë e po vetë të të. Ti e zja vetë një herë të kësa qaj. Se gjithë më në i ki kryqë të. A dhe dhe zemë, a dhe sa po ma fladin, ke zemër, si harë, ke pipunje, dhe shka, a dhe dhe drikë të më rëkë. Ti e zja që ta drikë më pasë. Nga përjetimet e saj, ajo ka edhe një mesaj të fundit për rinin kosovare. Mo më një beri një, se nuk o mi. Tanë këna me meqës të rrugëve. Edhe, a bëhët me në prunë vetë dekt. Do më onë me, vetë kur të vina dekt. Mirë, nuk ka e mirë. Unë ju thëmë rinive më një, se njëjtën punë ki me bëha dhe që. Bile me bani e sa, as vetë nuk mundi me kuptu, sa era unë me punu dyja për një bani e. Po nga ki një dhurë. Dhe bile nuk mund më jam rrinë me një punë. Unë jam mos me dalin. Nuk isha lumë si... Në vanë si motër e Kosovës, mani se hopë e në rrinë një. Hopë. O nuk ka, nuk mund... Edhe këtu bo asigurimi, gollim ase kini kanë me harë punë të rranë venë. Me sy nga varezat, ajo çdo ditë ka një lutje, që shpirti i lirimit të ketë gjetur qetësi.